që po e shihni në këtë foto është Avni Buçaj. Djalë Hastreti. Është dëshmor i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ndërsa e veçantë e tij është së luftës çlirimtare, ju bashkua në moshën 17 vjeçare. Ai ra heroikisht duke luftuar për lirinë e dheut, ndërsa pas gati 24 vjetëve të rënjes së tij, kujtimi për të nënës së tij nuk i është zbehur as pak. Kur s'harrohet ai, as harrohet trupi i tij, as fjalët e tij kur, i fal ke fjalë s'kur, s'kur me vull. Asaj fotot janë kthyer në ngushëllim me kujtimin e mall. Vitet janë më të leta se plaga e hapur brenda saj, e fort për të rëfyrat që përjetoj, por jo dhe për të përballur më të vërtetën. Rëfimi me ndëhije Buçajt është sa rënqethës, po aq trishtues. Kur o këthym, tha pa vika, rashkëm, tha shle, shkrum, mëna kam djallin gjallë, kur jëmë hinja ta pa thë, në këto ka këmë qyqë. Që dy javën këtu ka kënu qyqja, ja ku në gjithë krejës me dy dorë t'jem dalë kuk. Historia nënës më ndëhi mund të jetë në gjashme me shumë histori të nënave kosovare, edhe kjo si shumë të tjera, djalin e vetëm ja dha Kosovës. Jo pizat fartë, të ke ja së djakor, që shka bonin prekazat je atje. Unë e përsinë, unë i këmë thonë që ja koni vetën. Më të sovesh, kam pelen shpe, tha ja së dja kur asti s'ki me pështu, tha. Vish pelen i vesh e ma, tha, kërkur s'ta s'ka me pështu. Lutjet të prindëve ishin të pa dëgjuara në këtë rast. I vetëm me vendimin e qartë, Avni u ndonë se nuk ishte mbushur të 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 mbëdhjetat, rrugën e mori për në vendin ku mblidheshin ushtarët në Ladros të Malishevës. Edhe aty kishte tentativa për të ndalur që ky djalë i ri të mos bëj pjesë e luftës, por edhe aty përpjekja ishte e kurtë. Unë jam ushtar personalisht në familjen tëmë dhe ka kërku me u bo ushtar i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Duke i pa rrethonat, që është djalë Hasreti, unë me bashkë luftar tjerë kemi insistu që mos me u inkuadru avniu në ushtrinë shërimtare të Kosovës për dy arsye. Një ishte mosha e re dhe në dy ishte djalë Hasreti. Ndonë se me refuzimet të një pasnjëshme ishte pikërisht shtëpia e tij, ajo që mbolli dëshirën për t'u bashkuar UÇK-s. Na që të kemi punë, jemi konë të ushtria në konë, që të na, ju kena një mu ushtris, ju kemi dhonë bëkë, teshat ju kena gatu e kret, që të i kena posë ushtart, po u da dje këta shtë se që të një në konë. Pra, masi që ju i keni mbajt ushtart këtu, a i ka marrë vendimin për mu bëkë pjesë UÇK-s? Po, ushtria ku janë konë këtu, 98-ën janë nërë këtu ushtria, a i dojke mu vesh, po ata nuk e lëshin, ju avne se të je i ri, i Hasretit, nuk bandë, i vetëm je. Edhe, si ka thonë në fatë mire, nësë si kena pranun kush janë konë vetëm ushtart, po nuk patë kush si në hollë, ato në vesh. Objekti vazhdojnë të qëndroje ende në këmbë në Ladros të Malishevës, e murët të saja si kur flasin për vuajtje të kësaj familje. Ka shku në shkodh këtë, mësërti është rritë këtë, dhe në shkodh të në klasën e 8 ka shku. Dhe mas klasës 8 s'ka mujtë ma me vazhdu ma të tjesë, se si kemi pas kushtet, ta saja sënë, si kemi pas kushtet, edhe mas shumë të ka punuaj, si punëtër, krakë. Pikërisht në këtë vend u bë dhe dorëzimi prindërve, ka shi dëshirës e djali vetëm i tyre, të marë pushkë në kre. Historia është rënqithse. Mas një java, po dy java, vjen prindi ti, rame shpirti post, basi mërsel dhe thetë, zëvat është mirë të ma marrë djali në ushtrinë shërimtare të Kosovës, se kjo dhe onëra po shenatën.
dhe jerëm po qote dhe po ban me automatik. Kështu që duke konsultu edhe me babën e avniut, edhe me lokën dhe të mëndihi, në ardhëm për fundim se këtë djallë unë shtepa më ishme e menalë. Veshja uniformës nuk ishte e lehtë për nënën e tij. Në sy të saj lëzohej trishtimi, e me zërin e saj gjysmë të dridhur rrëfen momentin kur mësoj se ai tashmë ishte bërë pjesë e UÇK-s. Ish kanë me shok dy javë për para, ta në erdhen këshia me nejtë, tha për hajtë, tha avni një vesh, tha shiumëre, tha jepu, tha avni një vesh. Ta në një qysh mu veshti i vetën, tha shkavin së mëni me druma, jasa djeku. I kun pas qiken me thmin, qike qika që i fulli me blerimin, piskati një qik, kur arë me tesha vesh, tha kokomet pa daj. Ta një këj thanët kalzaj, tha ku ja qëtë në teshat. Tha su mi merë një asion një teshat, në flej me teshat. Rruga që mori nuk janë dali buzqeshje në sytet i asnjëherë. Të tillë e mbajnë në mend edhe momentin kur avniu mori plagën e parë të luftës. Tani nitën se a plagu një ushtari ma hallës tënë, thash kuku ka ka plagu avninja, ma bani burri, hajtë me këqëri punë të tua, tha kush pedinti kush a plagu. Thash avninja a plagu. Avniu me plagë në trup, vazhdoj të jetë pjesë operacionëve luftarake, sa herë që forcat sërbe me synin për të dëpërtuar në rafshnaltën e maleve të Berishës. Edhe plagë kur i ka marë, na kemi insistu si fshat, si shoshni, si ekip, e ushtrisë shërimtare të Kosovës që mos ta alom në përvijat frontit, por ka qenë e kotë. Malet u bën strehë për të, shokët ju kthyen në familje. Na, dy muaj ditë. Dy muaj ditë se kena pa. Dy muaj ditë nuk e kena pa. Tani pa thënë ka ishia jo, si jo që ja koni plagës, vish u rrit ke për ditë. Ditët shkonin e lufta në këtë zonë po bëhej më e ashpër. Një aksion në maj të vitit 1999 do të linte në vijën e parë të frontit, djalin e vetëm të familjes. Forcat serbe kanë qenë ma poshtë me artilleri tronë. Mirë po ramja u njësë është bo për një granatë, për një granatë apo mina thelësi. Për një njeri që është pak me ndjenja që është pak normal, me trani djali asretin, me trani djali ende pa i mu 18 vjetë. Gjendja e caruar e largimin nga shtëpit, u bë shkas që ceremonia e varrimit të bëhet pa praninë e familjarëve. Madje ata nuk ishin në dieni për vdekjen e tij. Momenti i kumtimit të lajmit të rënqet, fjalët në këtë rast për humbin në lotët e saj. Ja kum gjitë krejtës me dy dorë t'jem dalë, ku është i varrasën të ashtë të dyrë të ramiz lajit. Tani jëmë shku ka ardhë buri, ka ardhë ku nata, ja këmë gjithë dhe vitë me dorë, me shku. Jënë dalë ushtarë, të limë kanë hije, ka shku ku nata, ju ka thirë në 3.20. Hajde brëse pa dhe me lunë në kryu, tani jënë dalë ushtarë, kanë hije. Shashta shadhe, ja. Ata më kanë hije, ka liria, liria, ja liria, po, i ka ly veni, po, që ke i vetën. Kujtimet janë pjesa vetme me të cilën nëna gjenë ngushëllim e forcën për të jetuar, thotë se gjenë në momentin që takoni shokët e luftës së avniut. Kur t'i një ushtartë, u që këja që ka nejë që fullin me ta, e një një fjallë, më bëjnë të fortë. Në fshatin Ladrocë të Malishevës janë ndëshmorë të cilët ishin pjesë ushtrisë shlirimtare të Kosovës.